ne sot jemi të vendosur që ta realizojmë një të drejtë ton kushtetuese konstatimin e themelimit të këtij komisioni, pastaj do të vazhdojmë me një normalitet parlamentar. Ndryshe, prezenca jonë në këtë sens, pa themelimin dhe pa realizimin e kësaj drejte fundamentale për opozitën, nuk ka kur far kuptimi. Prandaj, ne sot po kërkojmë që kjo sens mos të vazhdoj, ta gjejmë një zgjidhje, ta themelojmë komisionin hetimor, dhe pastaj do të vazhdojmë me pikat e tjera të rendit e ditës. Edhe ashtu si stash, kjo sens është këtu pa dakordimin e opozitës. Faleminderit kryetar, me që ministri nuk qenë ka këtu, unë po e bëj pyetjen, po e shfrytëzoj mundësinë për shkak se do të marr me siguri përgjigje me shkrim, por ju lutem apelar të pazhur, mos e nxitja shurdhus, për shkak se pyetjen e kam për shurdhus. Dhe nxitja shurdhus, zhurmë mos mos ban zhurmë. Se pare, ju lutem, a mund të na tregoni si qëndron e vërteta në lidhje me këtë lajm dhe nëse është e vërtet, a mund të ndërmerrni ndonjë, a është ndërmarrë ndonjë veprim apo procedurë hetimore për këtë çështje? Dhe së dyti, a jeni të informuar? Kush është kundër? Kush abstenon? Nuk ka pas kuorum për të votuar për këtë procedurë, kështu që shkojmë në pauzë deri në orën 12:30.